Mirë, si që njoftuar gjithë, sot është një ditë e veçantë për Këshillin Bashkiak, ndryshe nga procedurat e tjera që e nisim me pjesën e ligjshmërisë dhe pjesa tjetër ligjore, sot do ta hapim me dhënien e titullit qytetar nderit të Vlorës, profesor doktor Kristaj Shkumes. Është një kënaqësi shumë e madhe, në fakt dhe ishte kënaqësi shumë e madhe për gjithë neve në momentin që shoqata adhetare kulturore e Vlorës dhe përfaqësuesi i saj zoti Ahmed Dema bëri këtë propozim për dhënien e titullit qytetar nderit të profesorit, kështu që të gjithë njerëzit, të gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak e kanë vlerësuar dhe kanë pranuar dhe kanë votuar pro këtë vendim. Kështu që urime paraprakisht, profesor, dhe me mirënjohje të thellë dhe nderim veçantë qyteti Vlorës përkulet sot përpara figurës profesor doktor Kristaj Shkumes, një prej bijve më të ndritur të tij. Nëpërmjet një jete përkushtuar ndaj dijes, demokracisë dhe vlerave qytetare, profesor Kume ka lënë një gjurmë të pashlyeshme në historinë akademike dhe institucionale të vendit. Si studiues, si intelektual i angazhuar dhe si zë i ndershmërisë në jetën publike, ai ka qenë shembull frymëzimi për breza të tërë. Vlorën, qytetin e lindjes, nuk e braktisi kurrë në zemrën e tij. Përkundrazi, ai e ktheu asaj përkushtimin me vepra, me fjalë dhe me dinjitet. Në kohë sfiduese për demokracinë, ai qëndroi pa lëkundur në shërbim të së drejtës dhe të së vërtetës, duke udhëhequr institucione kyçe me ndershmëri të lartë, ashtu siç ishte edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në vitet 97, që ishin vitet më të vështira të historisë shqiptare. Për kontributin e tij të çmuar, profesor Kume është nderuar me disa nga vlerësimet më të larta të shtetit shqiptar, përfshir urdhrin Naim Frashëri, titullin Mjeshtër i Madh dhe dekoratën Deri i Kombit. Sot, me krenari dhe mirënjohje, qyteti i Vlorës i jep titullin qytetar nderi si shenjë e respektit të përjetshëm ndaj një buri të dijes dhe të karakterit të lartë që me jetën dhe me veprën e tij ka ndriçuar emrin e vendlindjes së tij dhe të Shqipërisë. Faleminderit profesor dhe urime. Në nderim të profesorit, zoti Ahmed Dema, dëshiron të japi një fjalë apo kryetari? Unë kam shumë të shkurtër, më fal, profesor. Edhe kërkoj dhe ndjes si po flas ulur në fakt. Se në këto dhe ceremonisht duhet të shojmë në këmbë, po me qenë se nuk kemi një kështu mikrofon në vizës. Kështu me indjes të madhe. Po e nisë fjallën time duke qenë shumë i lumtur, njëkohësisht edhe për funksionin që mbaj, si kryetar bashkie i qytetit Vlorës, më vjen mirë që kemi filluar dhe po i shikoj me shumë vëmendje pjesën e gjitha tyre që kanë lënë një gjurmë të madhe në historikun e zhvillimor të qytetit të Vlorës, aq më tepër duke dhënë kontribut real të pjesa akademike e saj. Dhe patjetër edhe ndihma e pandarë që ka dhënë vetë zoti Kume për qytetin tonë. Nuk është pak që të lëvizësh nga qyteti jot, të lindësh këtu edhe në një lagje me traditë fort, edhe me histori të fortë, siç është lagja Muradie, dhe pastaj të shkputesh për të bërë karrierën qoftë në investimin intelektual personal dhe pastaj për të kontribuar në shoqëri. Realisht ke qenë një nga ato personazhet që unë të kam ndjekur që fëmijë, kjo edhe për shkak se i mat kur është zgjedhur kryetar bashkie, emri juaj ishte pothuajse në çdo televizion, duke pasur edhe angazhimin që keni pasur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, edhe është një kontribut, është një privilegj për ne që të kemi një nga bijtë e këtij qyteti, dhe është më e pakta që mund të bëjmë, dhe këtë them me sinqeritet plot, sepse përveç faktit që ke kontribuar në pjesën intelektuale të vendit, ke kontribuar direkt edhe për pjesën e kultivimit të gjithë atyre të rinjve, fakt që më pas kanë bërë karrierë dhe kanë dhënë ata kontributin e tyre, qoftë në aspektin shkencor, qoftë në aspektin akademik, edhe pastaj për të dhënë atë pjesën më të madhe të kontributit sa i përket zhvillimit të territorit shqiptar. Unë ndihem krenar që të jem pjesë e kësaj ceremonie, e them me sinqeritet plot edhe me krenari, dhe shpresojmë që ne të jemi të orientuar që këto lloj figurash si zoti Kume i kemi prioritet, sepse realisht na bëjnë neve krenar si qytetar të Vlorës. Kështu që urime, nuk është asnjë gjë kjo që po japim ne sot, sepse ato çmime i keni marrë në fakt në nivelin më të lartë mundshëm në Republikën e Shqipërisë, kështu që ne jemi pak me vonesë, megjithatë me një ndjes të madhe që u kujtuam vonë. Ju uroj suksese dhe të jeni me shëndet plot ju bashkë me çunat që keni të përkrah dhe me bashkëshorten, se dukeni si yje të katërt. Kështu që faleminderit shumë edhe urime dhe sukses. Zoti Ahmed Dema. Nuk është vënd fjalimesh sot. Unë ju uroj që Këshilli gjenë mënyrën e bukur për të hapur mbledhjen mbas një ditje të lodhshme që do keni. 3 fjali kam për të thënë. Ju falenderoj sinqerisht Këshillin
kryetarin e bashkisë, kryesinë e Këshillit, që të gjithë keni rënë dakord për ta nderuar profesor Kristaqin me dekoratën e nderit të qytetit. Njëkohësisht falenderoj për pjesëmarrjen sot se mund kishte angazhime të reja profesorin dhe të uroj që të mos jetë e fundit kjo dekoratë e qytetit Vlorës, të ketë edhe të tjera, sepse puna juaj është me plot vlera, dhe e fundit keni besim të shoqata Labria që gjithnjë do t'ju dërgoj figura të tilla që të dëgjoj për krahjen e të gjitha palëve, sepse ne nuk i gjykojmë politikisht, por i gjykojmë në bazë të vlerave që kanë demonstruar dhe demonstrojnë për qytetin e Vlorës. Të gjithë urime. Faleminderit. Faleminderit zotja Medema, si kryetari i shoqatës statutare kulturore Labria. Falenderoj për propozimin e bërë. Në emër të opozitës, profesor doktor Myzafer Elezi dëshiron të japi një fjalë përshëndetëse. Faleminderit zonja kryetare, i nderuar profesor Kume. Më lejoni që në emër të këshilltarëve të opozitës në Këshillin Bashkiak dhe në emrin tim personal të shpreh urimet më të mira për këtë titull të merituar. Është një vlerësim i kontributit tuaj gjatë jetës tuaj dhe ne jemi shumë të nderuar që kemi votuar. Unë pata nderin që të drejtoja seancën e Këshillit Bashkiak ku u propozua dhe në votim kandidatura juaj si një personalitet i shquar dhe mori një votim unanim për këtë propozim të bërë, dhe unë dëshiroj që t'ju uroj të shpreh juve, bashkëshortes tuaj, fëmijëve tuaj urimet më të mira. Egzofshi titullin profesor. Respekte. Mirë, afrohemi që të dekorojmë profesorin. Mirë. Me vendim numër 21, datë 25/2/2025 të Këshillit të Bashkisë Vlorë, zoti Kristaq Kume i jepet titulli qytetar nder i Vlorës me motivacionin për kontribut të shquar në zhvillimin e arsimit dhe ekonomisë kombëtare përmes veprimtarisë së tij si matematikan dhe studiues, modernizimin e institucioneve të ndryshme shtetërore, si dhe rolin kyç në forcimin e demokracisë vendore dhe proceseve zgjedhore në Shqipëri, ju jepet titulli qytetar nder i Vlorës. Brikena Sika është studente, është profesor shudhejës i temës së saj të doktoraturës, kështu që suksese në vijim profesor. Suksese. Urime. Urime familja, urime gjithë. Urime.